Ka unë heroj të matë më laj, po... Do të përpishem pastaj që ti lexoj gjitha emrat, sepse është me shumë rëndësi edhe për ata që na ndjekin, por Aziri do dua edhe një mendim tuajnë për rolin që e ka patur Shqipëria në atë periudhë kohore në përgatitjen e grupeve të armatosura edhe insistimi që e ka patur Lukova ta ketë edhe segmentin ushtarak. Nuk duhet me me të borë, sepse ne më flasmi për njerëz gjallë. Kjo marveshë është zbatu, ka qenë në ndryshimet e mëdha, në ndryshimet traumatike në Shqipëni. E para, e dyta, Hafiz Gagica dhe Salit Çeku i kanë qenë, sepse Hafiz Gagica ka qenë kryetari kolegjumit të degve i në Evropë, Salit Çeku i ka qenë i ngarkum edhe si sekretar, po dhe me çështje operative në organizem. Përveç njerëzve tjerë. Edhe si ushtar ushtëri. Mandej i pari ka qenë si ushtar dhe është pregadit. Edhe plus ka morë pjesë në aksione mandej në këtë organizim. Kjo është e vërteta e madhe. Në ndë, një lloj goditje janë këto pedagogët e mëdhaj që e dinë e mund të kujtojnë. Ne kemi morë në kohën kërë është Burgosi, Herakli Koqëllari, shefi Shishut në atë kohë. Shikut në atë kohë. Shikut në atë kohë. Shemi informatik për më tamë. Për arsye që ka ndodhë atje, ne se kemi kuptu kur, por nuk o kemi ledzu dhe rinë fund këtë regem, por ne në atë kohë kjo është për cilë me ndërprerje, në mande, me shdolloj ndërprerje, ka pas mis komunikim. Kjo është për cilë në Kosovë, mane, me ramjen, apo dekonspirimin e disa grupeve. Lapi, Drenica, një pjesë e Dugagjinit, janë dekonspiru e vetë mi region që ka metë, koridor, pa dekonspiru ka që Anamora, Ferizaj, Suareka, si zona ku edhe njerë që më pregatit edhe kodra që kanë qenë shërbim edhe gjitha ta që kanë qenë pjesë e mekanizmit, ka kena komuniku me kodin e kodë, si që na kanë mësu, për shemblon kam komuniku me Ahmet Hoxhën, është heroj kombit, kam qenë edhe në burgë, gjatë luftës me ta, Ahmet Hoxha ka komuniku me Uku Bityqin dhe koridoret ndërkombëtare, Maqedoninë e sotshme, ose Serbinë, ose daljen Shqipërinë, kanë qenë të koordinume kryesisht prej Ahmet Hoxhës, si njeri që li ka organizu hyre daljet në këtë zonë. Pjesën tjetër ka pas Salit Çeku, edhe kuadra që në caktu në zonën e Dugagjinit edhe pjesën tjetër. Po ka qenë aja që rrugova në shpirt, në ideologji, në angazhëm ka qenë patësor. Absolutisht po. Edhe nuk i bëjmë derë me militarizu. A i ka qenë patësor, ka qenë besimtar, po që mjetet i patësore i ka vendosë funksion, i ka ndalë sukseshme, dhe ajo që në fund a i ka besu gjithmonë është luft është mjetë i fundit, po duhet deri në fund të jaqëjmë gjitha mjetët tona. Mjetët pasur. Gjitha mundësit tona që të izgjedhme problemit. Sepse Kosova pa njerës nuk i duhet asë kujtë. Dalimi mes, le themi, koncepteve në Kosovë në atë ku që ka në ardhë, ka qenë numri madhe viktimave mund që rezultat. Nuk ka më rëndësi numri madhe viktimave, ndërsa ushtarak të din që suksesi me numër madhe vogë, viktimave është suksesi madhe, suksesi mirë. Dhe kjo është aja që...